priste që në shtator të kishte të rifillonin protestat. Ne përse nuk po nisni? E para njëri jemi akoma në shtator, nuk ka mbaruar shtatori. Së dyti e kemi bërë qartë që protestat dhe është fakt i njohur publik që protestat nuk kanë dalur as në muajin gusht. Dhe sigurisht nuk do ndalin as në muajin shtator, as në muajin tetor. Dhe për aq shkoh sa një qeveri e papërgjegjshme mbaj peng një popull tër. Nuk kanë për të ndalur protestat. Por aksioni opozitar nuk mund të jetë i përqendruar vetëm tek protestat. Sepse nuk është vetëm ky qëllimi i opozitës. Prandaj dhe gjatë gjithë kësaj periudhe nuk ka qenë një kohë e humbur, ne kemi qenë në kontakt të vazhdueshëm me qytetarët shqiptar dhe do vazhdojmë të jemi në kontakt të vazhdueshëm dhe të përditshëm me qytetarët. Shkruar një perceptim në publikun e gjerë se ju gjatë të muajt gusht dhe shtator po i jep një mundësi do në tjetje se një zgjidhje jetë të ndërmjetësuar nga ndërkomtarët që tjetë ku të mos ketë përplasje civile, ku të mos ketë, do në që të gjendet një, le të ta quajmë një marveshje gentlemanësh, jo si ajo e 17 majt, por që tjetë një zgjidhje afat gjatë dhe që adreson gjitha problemet që ju ngrini. Në qëfar situate jemi? Do në thjesht në ku të dyja palët, si ju, si Partia Socialiste, shpreh një vullnetin e mirë që po duhet të negociojmë, po duhet të zgjidhim situatën, apo ka ndonjë projekt ndërkombëtar që po ju ofrohet palëve? Unë e thash pak më parë, ka patur dhe ka përpjekje të partnerëve ndërkombëtar për të ofruar ndërmjetësim për zgjidhjen e krizës. Njeriu që e ka refuzuar atë në mënyrë të vijushme është Edi Rama, që përpara muajit shtator dhe edhe pas shtator. Më falë, përpara qeshorit dhe pas qeshorit. E ka refuzuar dhe pas kthimit nga Gjermania? Në kthimin nga Gjermania nëse s'ka bëhe ka ndodhur dje. Pra nuk keni asnjë sinjal? Ne nuk kemi patur kur dhe nuk do të... Pas donë gjatë fundjavës? Prisnin do të ketë ndonjë zhvillim nga kthimi i Ramës nga Berlini apo jo? Ne nuk presim asgjë nga Edi Rama, sepse Edi Rama e ka pozicionin e vet strikt dhe e ka bërë zgjedhjen e vet. Ka lidhur fatin e vet me krimin dhe bashkëqeverisja me krimin. Ne presim një zgjidhje dhe ofrojmë një zgjidhje për qytetarët shqiptar. Është Edi Rama ai që do duhet të pranojë këtë zgjidhje që shkon në dobi të qytetarëve shqiptar. Ndërkohë, në kampin opozitar duket se nuk është më ai koezioni i dikurshëm. Ka don deklarata dhe kundër deklarata, don mes protagonistëve të LSI-s dhe juve si Parti Demokratike që nuk janë dhe aq shumë në sintoni. Çfarë po ndodh? S'më rezulton. Ne jemi në komunikim të vijushëm, qoftë me partnerët e koalicionit Lëvizjen Socialiste për Integrim, qoftë me partitë e tjera të koalicionit. Nuk ka asnjë mungesë koherence në qëndrime dhe vendime të asnjëherës prej partive pjesëmarrëse në koalicionin e bashkuar opozitar. Sigurisht që ne jemi parti, secila parti është më vete dhe secila parti ka mendimin dhe individualizmin e vet. Ajo që ka rëndësi është që për vendime politike apo akte dhe sjellje politike, koalicioni zhvillon takime në mënyrë të vijushme dhe ato vendime që merren në tryezën e koalicionit bashkuar janë vendim që zbatohet dhe respektohet nga të gjitha partitë pavarësisht nga mendimi që ka patur individual që ka patur secila prej tyre. Po kemi ndërkohë deklaratat e kryetarit së LSI-s që thot pse jo dhe me Ramën kryeministër zgjedhjet, ndërkohë ju jeni kategorik që Rama duhet largohet. Është një çështje periferike, është një çështje substanciale. Të njëjtin qëndrim për largimin e Edi Ramës, unë e kam dëgjuar zonjën kryemalli ta thotë në mënyrë të vijushme. Ashtu siç unë e kam lexuar deklaratën e zonjës kryemalli, është që ajo beson që për shkak të keqeverisjes dhe për shkak të mënyrës se si Edi Rama sillet me qytetarët shqiptar, këta të fundit me zor presin që ta ndëshkojnë me votë. Dhe gjykimi i saj është që opozita
pavarësisht gjitha problemeve që sjell qenia e një njeriu që bashkëqeveris me krimin në kryet qeverisë, opozita e bashkuar mund ta mundi në zgjedhje apo e mund në zgjedhje Edi Ramën. Kështu e kam lexuar unë qëndrimin, po kërkesa për largimin e Edi Ramës dhe fakti që kemi të bëjmë me një kryeminist jo legjitim, të dalë nga zgjedhje si ato që pam nga përgjimet e Bildit për Durrësin, është një kërkesë si e Partisë Demokratike, si e Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe gjitha partive të koalicionit opozitar. Presidenti Meta e quajti të padrejt kërkesën tuaj, do unë që të shkohet në zgjedhje, do unë pa Ramën kryeminist. Ky është qëndrimi i Presidentit të Republikës, cilin unë e respektoj shumë.